kjo është lista koalicion në koalicion, po dyuja me kaq vota ka këtë peshë. Nëse duan, nëse s'duan pastaj gjithsekush shef punët. Çfarë biseduat konkretisht me zotin Berisha? Se kjo ishte dilema dhe pikpyetja e madhe. Shpëtimi Drizi kërkon 2 deputet në listë, 2 emra në listë të sigurt dhe pastaj betejë është në listë hapur. Normal, edhe herë tjetër, ne nuk jemi gjeladeti që na peshojnë në fillim të vitit edhe në fund të vitit. Po, ju shkuat me llogari. Pra, pesha specifike në koalicion është tjetër diskutim nga diskutosh me Partinë Demokratike ke lista e Partisë Demokratike. Dhe sigurisht që pesha specifike e jona na lejonte me rekorde 76.000 vota, me rekorde 46.000 vota, me historikisht 10.000 vota në Tiranë që minimalisht të kishim 2 mandate në zonë të sigurt. Ram dakord, pastaj si çfirojnë këto histori dhe fillojnë vështirësitë rrugës, por edhe nëse do kishte 2 mandate në zonë të sigurt dhe duhet I kishte të paktën një në Tiranë dhe një në qarkun e Vlorës. Në qarkun e Vlorës për herë të parë ne nuk kemi në zonë të sigurt asnjë përfaqësues nga komuniteti shqiptar i Çamërisë, madje as PD-ja dhe as PS-ja nuk kanë vënë kësaj radhe. Mandatin e Tiranës PD-us asja merr asja jep njeriu sepse është mandati I saj, le të themi. Në gjithë betejat elektorale tona ne e keni siguruar gjithmonë në kufi mbi 10.000 vota. Ju kujtoj që në 2021-shin unë isha më I votuar nga gjithë kryetarët e partive aleate në zgjedhjet e 2021-shit dhe I katërti po donë edhe nga gjithë lista e PD-s. Në vitin 2017 PD-ja kishte 12.500 vota nëse ju kujtoj. Përsëri mbi 10.000, po. Por edhe atëherë kishim atë problemin që ishin bë bashkë ke rasti absurd atëherë. Po doni unë mund të vazhdoj dhe në vitin 2005, kur kam qenë për herë të parë në deputet, unë kam qenë në zonë direkte, pra ka qenë sistemi majoritari, kam provuar të gjitha sistemet direkte, dhe unë pra ka qenë fitues edhe në mënyrë të drejtpërdrejtë. Çfarë do të them me këtë? Që mandatin e Tiranës nëse në vetë, po nëse një parti politike del me 25, 30, 40.000 vota në këto zgjedhje dhe ka vetëm një deputet të sigurt, ndërkohë që ka prodhuar 4. Por edhe një herë tjetër është gabimi, gaf që në një ditë bukur u ulën këta 12 siç bën gjithmonë dhe bën ndryshimet e kodit zgjedhor me historinë e listave të mbyllura në 30%, nuk e di çfarë deputetësh janë ata që fshihen ke listat e mbyllura, madje edhe nuk votohet tek lista e mbyllur. Pra ata nuk votojnë fare, janë thjeshu emra anonim, ndërkohë që opozita kishte nevojë që të kishte një përfaqësim sa më të gjerë dhe sigurisht dhe mundësi sa më shumë për të futur në këtë logjikën tuaj edhe zoti Berisha do duhet garantonte në listë hapur, sa kohë është I sigurt për mandatin dhe për votat që ai vetë si kryetar merr. Çdo pra për të maksimalizuar votën flas. Padyshim, ky është rasti im. Sigurisht që unë e mendoj kështu, siç thatë ju, po nuk mund t'i sugjeroj. Realisht, sidomos ta dy që bën këtë kod zgjedhor, të dy në krye të listës, duhet të dilin në zonë, në listë hapur. Unë mendoj gjithmonë që dalja e kryetarit të partisë në listë hapur është shenja e parë dhe motivimi I parë për gjithë mbështetësit dhe votuesit e partisë që ti përfaqëson. Sa ko janë sigurt që gjenerojnë vota, kështu që. Po, besoj që kur jam unë I sigurt dhe do dalë unë, besoj që Sali Berisha dhe Edi Rama kanë më shumë votat se më. Kjo ishte kërkesë e zotit Berisha apo e juaja personalisht që ju vetë të garonit në listë hapur? Apo ishte kjo një mënyrë apo strategji siç shumë e kanë quajtur për të siguruar zonjën Doda në listë mbyllur? Jo, është anasjetës, pikërisht me këtë gjë nuk ka të bëjë. Është imagjinoni në një moment që ky vendim ka qenë I marrë para 2 javësh, 3 javësh. Ky vendim ka qenë I tillë edhe nëse PD-ju do merrte 2 mandate, pra në zonë të sigurt, ku ne kemi kërkuar një në Tiranë dhe një në Vlorë, unë prap kisha vendosur që të dilja në zonë e lirë. Pse? Në Tiranë apo në Vlorë? Në Vlorë. Që të jem I sinqert, kam kërkuar që të jem në qarkun e Vlorës, sepse nëse flasim për të ruajtur disa balanca e komuniteteve, pra për bërë, se ke parasysh një listë ka për bërën fetare, ka bërën e komuniteteve, shqiptarët e Çamërisë janë më të shumë të numër pikërisht në qarkun e Vlorës. Dhe prandaj thashë është për të ardhur keq për herë të parë, as Partia Demokratike, as Partia Socialiste nuk kanë në zonë të sigurt. Pse është ky vendimi im që është I arsyetuar? Sepse nëse ne do merrim 2 mandate në zonën e sigurt, sigurisht duke ekzistuar mundësi reale për të marrë dhe një mandat tjetër në qytetin e Tiranës. Ju personalisht? Po, unë personalisht, sepse me tjetër ishte vështirë. Por le të marrim rastin me që ngelem me një mandat.
Pra, imagjinoni në një moment sikur unë të isha në listën e mbyllur. Strukturat dhe mbështetësit e PD-s në Tiranë do thonin. Nuk do të angazhoheshin? Ne në rregull. Kryetari e zuri vendin e punës ky si kryetar. Sigurisht që dhe rrethet e tjera do ishin të pa motivuara, sepse do thonin që kjo garë mbaroi. Kryetari siguroi veten? Kryetari e gjeti vendin e punës për 4 vjet. Ky nuk është rasti im. Pra, për të mobilizuar të gjithë strukturat dhe mbështetësit e PD-s. Në disa palë zgjedhje pesha jonë specifike Tiranës është aty, dhe sigurisht që unë kam dalë në listë hapur për të marrë mandatin e Tiranës dhe për të mobilizuar të gjithë PD-u në gjithë Shqipërinë dhe ne sot që po flasim, në kalkulimet tona po tentojmë dhe besoj që kemi hyrë për 4-5 mandate. Pra, edhe për Durrësin, edhe për Elbasanin, edhe për Fierin, edhe për Vlorën. Kurse në qoftë se unë do isha në zonë të mbyllur, sigurisht që jam plotësisht i bindur që do kishte shumë pak motivim. Nuk është rasti im që ju i keni dëgjuar rëndom që marrni mandat, arrin aty në parlament edhe vazhdojnë. Unë kam qenë prej 4 mandatesh në parlamentin e Shqipërisë. Edhe sikur mos pamundsohet kjo gjë, që po marrë një rast hipotetik, mas 4 mandatesh në parlamentin e Shqipërisë, besoj shumë rasti që kryetari i partisë të dalin betejë, të provoj veten ai dhe partia, edhe në rastin që nuk dels, nuk është në i fundi botës, dhe akoma më shumë që kur këto janë betejë elektorale dhe vritesh edhe në betejë, s'ka asnjë problem. Ndaj është betejë për vota. Po është betejë për vota, pra është për vota, kryetari duhet dalë i parë. Do të thënë gjeni pa vend pa kënaqësinë atyre që kanë 3, 4 apo edhe 5 mandate deputeti që janë të pakënaqur me kryetarët, që thonë pse neve në listë hapur.